Ku, jeni shok, Kosova Gaming TV. Rosh me njerë. Jo më qëtu me i smajlin, tira të lytë Minecraft si s'pon gërë shpejt. Se se ki prejk DRW. Jo, me të rëllë. A me të rëllë nga na? Pse? Jo më qëtu me i smajlin, një challenge na të e bo kush ka me mbjetu ma shumë qëtu për mi. Edhe 20 vet a kanë met. Gushu. Se më fillim rosh une me njerë, se kum shumë me njëzu t'i shka me njerë mirë, për tash... 2 kat e kjera. He? 2 kat kjera. 2 kat a? Po përqa, ta s'pon nga në shpejt, o shukrej. Ha? Dy katë kjera, me nga i shpejt, kam ti i lodhe. I 15 i une. Ta presi për ashtë i smajnë, që më këthuj tash? Pre ti le dzaj një këta. Dysh nish, teleporter. Unë i 15 i kesh. Ok. Right click again. Tja unë. Ngoja për të tje. Ok. Jej, veri zi... Aha. Su ka pa dolda. Shka për kësen? A? Shka kësen? Po shku në aty. Diriririri. Eja, kemi kësi ja? O, muj me qil. Jo, s'me qil. Nga me qilja? Të parën aty, qatë. Po shpejtë, po zijet. O, je. A, dhe me njerë, tre, opa, me njerë ja fillaj. I qëta unë të orëzaj me njerë. Me ta shëta më të. Nuk mundesh me të duke kon. Ej, me shka, me të të lëbë nga. Okej. Ajde, ispajt, kalzoj vetën. Unë i kalzo. E t'ashtë gjishta du t'bri qelo shukri. Ki double jump t'a dish. Uuuu. Kuj mu e kjerë gjit. Pse më... Shukri be. Pse e tha ki double jump. Dy kat e kohë. Ja, një kat. Qe e kjoj krej blok. Ej, ej. Aha. Santa Maria. Okej. Stop. Oooo. Kalzoj e vetër, Isval. E, kalzoj. Kalzoj e vetër. Kom dogët kër nuk e përdorësh ata double jumping, marrish ma shumë pëjena. Po më dogët. Po ma shumë që jo. Ej, ej. Ka dale. Oooo, janë hek ato. Pse më këthej? Po e, asi, ka shumë katë kjo se 12 veta jeni. Okej, qëtu do të me lutë? E ta një spacin? Që po në atyre të. Një minute... Dalë me të sekunda, një minute... O, dhe një katë! Nësë këshu sa katë e në hec. Dhe një katë. Ngoj. Op, në qëlej, op, op, mira. Ta është e këmë knashë për një. Ta është s'kibo katë. Ta është me qëta. Një minute 34. Ta është që ta do të me orëzohë t'i qishë. Jesë t'i këtu, jesë. Që të mshelet ajo, që se dhe një shumë? E, di, di. Sa ki i bjetur? 1 minute 43. I nanti e. Që këtu këshurim, se marat që shala mapa. I nanti. Hajde, që më këtu i këtu telefon, ta? Jo, kja mi këqyri asi. Shpëllim. Veq edhe u bloku që atë dang. A i ma ka qelë atë bjerë më në të të netë. Nuk po m'interesant, nuk po m'interesant, t'luk na. Qërë të shkërë. Me qenë një kuti qësë, qërë. He? Qenë një kuti me qenë, një tema. Pita, o kjo t'jen t'jera. Ade me njerë, po e filloj. No. Okej. Ooooooo. Me me dimë dhe vetë. Jo, po me dimë atë. Ti sa ki një e 45. No. Majnë me atë minutat e tëre. Majnë. Vetëm pak, shtyu pak, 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 pak. Ate, a qesi mikrofonit pak, mes. Okej, shuki. Aj, tak që... Një minute sa ki? Një e 45, një e 54. Ale shuki, një e 45, mos e rrit sekunda, mos e rrit, mos e rrit. Okej, mo double jump, vëruje. Jo, për të se përdurën e kur. Po ma lëqove ti mu që i vinë atë. E, po që ajo kejtë të sinë. U gishtë atë janë izumë për mu dritë. Shkune tune, shkune tune, shkune tune. Jo, pa që këtë orëzaj. Jo. 5 katë ma poshtë, 6 katë ma poshtë ku mra. Shkune tune, shkune tune. Qera dhe qky kara, e ki urzu që të vëndokë. Ja. Ja, s'ka shumët. Edhe një minutë edhe i smallin e kallë, yes, yes. Ja, edhe një minutë, jo. Jo, alo, jo. Edhe një minutë e 5 sekunda, 4, 3, 2, 1, 0. Edhe një minutë. Opa! 7 një katë.
Sa kat jem? Zdi. As më shkurat e di ka majt djata? Jo. Se e verat pas kanë lak që shko shijet. Mhm. Pa e që... Opa! Që edhe qëtura, a? O, përdori pa. Uhu! Sa minuta i spaljem? Zdi. O! Një minuta edhe sekonda, një më dhejt. S'mi kalëzo sekondat. Po s'mi kalëzo sekondat. Ah, mira. Ushtjerova pak. Pështove? Sa i kumri? Një minuta 25. Kalova? Jo, ada, jo, zhugi. Opa! 5 katë poshtë kumra. Opa, që ki tërzaj? Ja. O, ki mërdu, ja, s'ki ti fitore. S'ki fitore. S'ki. Sa, një minuta 14! Kthe, kthe. Hale. Për 5 sekonda. Jo, 4 se kur kjera 1 sekonda shumë. Aj. Shumë jam i furta. Okej, lej shkëni. Goja pet atje. Një fitore ti e ki 1-0. Oho. A të panën s'po e njëm, se se kjera dit regullat e lë. Që kjo me nizat. Okej, që kjo së të ndërmeni. Krejt ka ndërë. Qëla kët? Po ti qysh, unë këni po dojna, po ti këthe krytoj. Po ti, që, e, o, ju, ju. Pet, a, Alex. Aha, o, ej, ej. Hadi, spaj, go. Qek, Pelina. Pelin, që ta kena me thyr. Ej, po bana dhe me double dhjume nga hajt mare se rash. Se di. Po mare, hec mare se. Unë se di me të trele mu më kam, su edhe qashtu. Ja. A që shki me upi spajt, a që shki me upi? A që shka me fitu, hihi, dyshi, ka me mri që to 2 minuta. Ska më një. Ti, shka ki ti, ajde, op, që që kri, krejt po shkojnë si shkrija që përshka më një. Op, s'ka në vëmë si, që ta shkë si. Op, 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 se mërë, si. A sa mirë dukat thash, aaaah! Edhe t'kisha kësi kisha robin e ma shumë. E kjo a heket, gravel po. Opa! Nuk di shka ajo, ispajnë vetëm shuji. Oki, opa roqaj, fenena. Po, që sa forë, qera. Jo, zdo me shku kaj. Tikrik, tikrik, tikrik. Ngoj. Fundi botës ka. Okej, du me këqyri që atë foto. Ik, ik ti, ej, ej. Ej, shala, në ngull. 1 minutë e 90 sekonda. No me... Që kre, shtup, shtup. Në po e që po bashkohë në të dy blokat të. Op. A, sa mi, 31. Yes, yes. 1 minutë e 48. E se së kësej me double jump. A, të presim? Dil dil, frejt ne, isa t'i këndek i gjashti. 1 minute 44 e ki rekordi, goj. 45. I hekish në njo. Pa i shto ishti në njo. Qime ngoj, qime qime qime, qësa shpejta i ngoj ti? Pa i këtë, ju ka do ka bloku, ati vishka flitura. Let's go, do this. O, të paska dhe VIP. Vetëm pak ta, po kusho youtuber e bëjë VIP. E pëse ti nuk e bëjsh? Po unë jam youtuberi shqiptarë, nuk jam youtuberi angles. Ane. Po më nësh me bërë në video në gjithë të tjera dhe në të. Opa! Jemi mi vjerë me, me la, me la. Që 5 katë poshtë po bi? Ku ku nona e? Da pa da. Musë më bani që që po. Se ku përdorë. E përdorë. Ja. Ja, i s'faj, musë më të koncentrot, t'lut me. Për një me, ki përdorë që ati. Jo përani. O këshërë se kërkush në ka. Mune të në të kohën e këshiri edhe ta dhe këta. E mune e më fokusu në ljoj. Sa minuta i kam aty për të kalëzën? 14 sekonda. Ka servera pas për shumë lak. Që rrë njoni. Opa, opa, më njerë, më njerë. Shish, ta që e përdore. Ajt përdore. Sa minuta e vizmajlë? 55. Tja lëngji me i zortë. Kuj bone ti 1 minuta e 14 sekonda. Ani vide e raporkë. Op, rosh vuki. Bo 5 kat, që ashtë tët. Jo, 5 po 2. Jo, jo, s'po. Ta shë ma gjakët. Ma shumë blokat, që s'po prishëm blokat për mas. Oh. Edhe kësh ka duri, tash.
O, peskat! A, lag. O, lagit ka pështu, ej, sa fer. Da, a pëshesh rash. Nani, sa fer, ta është t'i oh, pa. A dhe sa ka t'i spajt ko posht? Edhe që kjo edhe tani e bish, pa. Oh, shukri, ani, po nari është pekqyri. Ku? 34 shuki, ajte 10 sekunda, e dina, na besojmë të ti shuki, ti e ma ndryshe sekret. Theja rekordi, 41. 42, 43, 4, e theva rekordin, shio mi spaj, shio, dhe në 2 minuta kome që. Aha, 2 minuta, ro, e shukri e kje ro. Jo, 53. Kje ro, shukri. Ja, 1 minuta 53. A, blit, e që më sakata. Fuka bliat. Që më sakata. Po qashtu, që kjo mua po qashtu të, me 12 veta ma shumë kite poshtë. Okej. Tu ka bljat. E teleport mare. Apo i njësor bërë zonin të në kuëm, po mirë është. Mira puna. Mira ta në advertime kemi pa. Tu shkoj fyti, shkoj. Ju. Ik bre. Hop. Parën, apo? Njo, njo. Edhe challenge e apo njo e 53 sekund. E 54. 53. 53, u kry. Ale. Ta është mujë lirisht mi unë e Facebookin që të ismali. Së në thela të rekord. Kosh, dyshin, ta është o dyshin, se që mapa ma e madhe pak. Munëm edhe kështu me lujt. Që që të mapa ma e ani që, rekordin e kom të mapa 12, 1 minutë e 53. Dhe o marë. O, që shpo nga bashko, në. Po që kështu të gjatë kur fillon bashko. E tu prek bashko. O, s'po ban FPS. Po s'po ban se në lojt ashtë. Po dhe po s'po ban se me ba disa leti shkëma. Prejta, o mëj me prej shihë. Jo, s'ki drejnë, s'mun. Te hop, që ta shto, vetë e kam bërë, kanë di që kam arë, bërë. Hop, hop, sa ma shumë e mujtë të që kam arë me që, mira. Ade për skatë të poshtë, ade për skatë të poshtë, ade për skatë të poshtë. Ja. Yes, yes. I vetë mi. O, që edhe kërë. Ej, opa, opa. Santa Maria, 4 sekunda, 50, 100, 49, 50. Ajti. Edhe 1 minut. Ta shë shkryjnë e këtë qërë. Jo, shuki, njën e 1.45, 1.53. 12, 12, 1.53, e kom rekordin. A kjo 24, a o 24. Po, edhe unë e kam 12, 1.45. 1.43, smajt, mos pishto që atë... 1.45! Mos pishto që atë... 1.45! Okej, ajt. 1.45. E kina video? E kina. A kjo 24 veta, po. Uuuu! Zdo, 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 Ro. O, Ro, yes, 1.35. 1.35. Me niste 2, a kje me niste 2? Me niste 4. Me niste 4, 1 e? Ne, 30. 32. 32. Mos mi shto që të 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 Prej tash, po më se si. O. Prej ke ka uqin edhe më se. Ka uqin. Që, po më se prej di... Pa, që. Gjerë, be, që, tash. Me prej ka dhe njerë nalët. Më se prej. A, më se prej ku gjo? Jo, dhe. Nic, me ne. Jo e 32 e ki pasë sve. Ja? Shifëm na. Opa, e gjithë e një kësi. Një kuti e gjithë, a e stash me qelu në atë kuti. Që zho, që tua? Prejt, jo. Qeli e kuti, qeli e mythical, shfar ke? Mystery. Prejt. Top. Mystery. Që kjo? Po. Open. Abra, kadabra. Gjim, gjam, gjim. Oh. Shka këm gjith. Jo mare. Morf, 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 morf. Hop. Muuu. Ljop jena boa. Muuu. Ljopa boli muuu. Këtë se të me të fitu tash. A me sa veta? Mosëm le me ljop me lujt. Me 24. Me 24. E kiti 1.32. Kjo mo pa shumë e kara basat. Ljop, ljop. A dhe se i reka dire se i reka. A dhe shuki. A na bashkoj? Nope. Let's go, let's do this. E pëse ti ma shpejt? Po me cëtërlirë për ispajl, ma cëtërlirë është të të në kohën atë që të e po. Jo pas, jo po qysh mene. Ej, double jo. O, sa mirë me qenë shqiptarë, ue, ue. Jo, opa, opa. Pes katë ma poshtë. Oooo. Oooo, i rjus. Uuuu.
Kjo me ile u kanë 20 sekonda, ja. 20. Po ti e ki rekordi 1.32. Iiii, up. Qa e? Rush, shku me edhe një rungë. Opa, opa, divi divi ropa. Njëtë që do, tuk. Go, oke, 12. Dëmëdhejt që e kom, 1.53 s'fali. 1.43, hajt, hajt 1.43, hajt 2 pjekim, që që në gjerë. 1.43 po shkru këtu, jo, vidi, një po që ku po shkru. Ani shkru në dhe YouTube, ja këtu shkru në tarë. Hio në e këshyri. Okej, gingerbread, nin. Op, cëtërle, ajta dhe cëtërle, e, gjerë zi cëtërle. Ka shkaj, ka rrugë, s'ka rrugë se... Ej! Ej! O njerë e prekish e lukrim, ma e ta në shtypt e lukrim. E di e di, pa në erë qashtu. Jo, blokote, bloko, a, a, at? Ej, ej, aha, aha, shkrej. Pa sa mirë, o, gjithë të 7 sekunde, e shpaj. Ej, ma ka nërë rrugën, ma ka nërë. Ma djallë të shko me backi. Ara, ara, yes, edhe një kat. Ej, u bloku mare? Ja, mos raj, video ko. Ari, ka video. U blokua pa u nërë. Ej, aha, aha. Ej, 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 aha. Simona, Simona. Gili, gili, gili! Ma, ej, ej! Ani, me upta shtjeki pasuaj. Gili, gili, gili! Feste, fest. Ej, ja, jam feste, feste. Ej, s'ka ma ku me shku ma. Dhe të lute i gara. Yes! Oh, nuk cej! Një pik njështë 53 kom rekorde. No, opa. Ha? Ajt për e presje për kry. Oj, ty tje paske kry. Oh. Ka dhe këtu t'i shka ka? Ja, në kjo nuk gjithë, e kina bo me sekonda të të. Prek edhe njerë të angë. Bani ljop. O, shka ke qaj mausi? Mausi. Këto i kanë blene be skina, në mësik shumë ta 20 euro një skin. 20 euro në gëto, a dishtë sa sen i blesh. Ihu. Ja veç, munëm një për... Një e njës 32 e kikëtu. Opa, falë komitër jam. Qysh bë një a 32, një 43? A, një se 4 shjaja. Ti 20 sekunda. S'kom këtu ne. 20 sekunda, shku ja ti 20. Da, 20 unë e vajnë, një iqë. Da, da. Po, po. Mi posë dy Minecraft a e. Kuku, tu i... Shtyjo, mbalala. E i kemi. Jo, i thojna milit me nga gjithë dhe një. Po e një komentar duhet me... Qa bizit me nga që ato me ndreqë. Qëta? E? Qëta është ti më i mirë se jemi? Po, e bon, mare gëta 500 e bon. Po s'ka arë diska. Ani tam, i prej tam. Po s'kina Minecraft për ty. Du të këtu dytë sopa që të që kina që tash. Kjo i birdit. Hello, Batski! Ispaj tash, mësëm te koncentra tash, mësëm kalzo atje gëtoja sene. Ani, kësi, shukri, adish që tash rohe ti. 500 katë ku bravë përsh. O, s'ka rohe, me pra. Kë shukria, birë me do. Me shkur më vjen, 10 katë. Rrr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 
Grot në fes. Qërë, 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 hupi, hupi. Jo, beq fat. Kjo vetëm fillimi. Gili, gili, gili. Gili, gili, karambili. E, tash këtu ku me mbjetu. 4 për 6, iskali sa e ka këtu 1.32. Iskali, po ti kur be që të rekord temi së nesa ishmo. Shka u ka e nërë. Shka me ta të fini zëqina. Gje, ra, ra, ra. Ja. O, pesha, bro, unë të ra, pesha. Ja, bës. Pesha të ardhmen. A me po të ardhmen. O, vo, dhe o pa njërë. Jo, sa birë me qenë gjimtar, o, e. Din ngropën e kujtë kime ra, dë vetës. Ja. Kush, që, ra, ra. Ra për gjema, mos jam një. Iq, që, ka dorë me shku shukrija? Që, tash. Aaaa, të këshur sekundat! Jo, e njështë të tre. Ka, të mërë. Këthe. Këthe. Shkri. Shka me të thikë të rekord një, njështë të dy, njëzet. Ka, o, ma, gë. E ti ke vjetë, ma. Shkri, tash, pak, shtyemi nga këtë tim. Asha e kena qitë gri screen unë s'po di ku shpe në gjizojna me kamerë. What the fuck? Viti fi. Oke. Sa o kjo? Me 12? Me 12 së më athesh kur, be? Aha, ja. Një 53, mos fol. Ej, the game starts in need it. Ej! Far blokoni? A, kishe po blokon, tash. Shazotin blokoj, qëre. Uj, jo, ai vetë ko vana.
Ai chat-ul e kanë qelë grupën, nu në chat-ul jam bloku. Veç kërë këm ro, dang, chat-ul e në grupë. Jam të mënu hiq më sveksi. Hop. Hop. Ty. Hop. Shukrej tash dili atë rok. Aj, kishe dili. E kike lat, shukrej. A di s'pa li sholla Yes, du. Oop, ja. Cool. Ja, ja, ja. Ja. Fart kishe. O, shukri, jo 1.53, po 1.550, ta vaj, ta shukri. Jo. Jove. Ej, ku me shku të shajt? Veç me di! Di, që sëra dy, bravo! Bravo. Ra, ra. Opa, opa. Nisma lira të e gropa. Opa, opa. Ama duhet gjdo, jo shumë ven me zamë, në mes me shku me i prish bloka. Duhet me shku me një ven pak që ka, se në fund, që e qika qika. Që qëto blokat mjeka, jo ato në mes, ato i ta një skapë në shku. Po, zot, kisho Cili këtë ashtë? E kjo ma pa ma shumë katë ka pas. Hop, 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 Simona, me i zi hollë, islet. Bum! Double jumping shumë keqë këm përdo. Panika, dang, dang. Te, që një rekord që të dyshi. Yeah. E vajsh aty e shkruj që i smiley. Dy rekord, opa, që shu kam prish këtë katin. Yes, yes! Jetë një 14, një 53. A, Samir, o, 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 Samir, pa ta thuj një orë 32 qëtu, qopse nga qëtë asi, dy mëtë asi sluj, dalj. Pse? Po po duke të kjo, disne kota shë me ta thuj. Ok, s'gati, s'gata, shë do kime një. Qëtë, në? Cik? Pes. Hajt i shola mu shë shpejtë. Hajt e hinë ty. Po jo, nështë ta oksi dy mëtë që. Tet. Hajt të shë, mo dy mëtë që. Pa, 12. Qa, 13 vetën, 12, ej, 14 vetën, 12, kësi. Qëra, i krejtë që në rëndikan e ka. Pare. Që me ty kursat e të bloku, bre? Ej, tash. A u bloku? Që, hëpa, pështove shukri në fakli. Që të të pëmëzë panika për pisho blokat matë pola. Matë? Bo, 5 katë të poshtë. 2 katë, 2 katë, 2. Shkruna t'u sa katë. A me sho e shdyshin? Qe, që do t'dy? Hop! Double jump, ki? Ja, e ku marrë gjitë. Jo, ma e ki. E ku marrë gjitë. Ki double jump. Unë e në për një menë, po të rego, ki double jump. Ku pa, përshur në e kuna? Po, ve që e shkruun double jumps, ni. Me ba me blenë, ashtë ta mund është 2.000 pas, 3. Shka me blenë? Me blenë, me pa. Double jumpin, da? Shka ma shumë. 100% me me fitop. Opa, një minutë, oh, dikate, oh, opa, dyshi, opa, o, shukri, o, dy gishta, dollet, o, dy gishta, o, dy gishta. Që tu tashun e shukat, na? Pa që shto dhe unë këto, meta një minutë aty, kur këm shku pozë shto ra, as një blok. Që kjo të ma pështjelë rrugën, keq. Opa, ta këm shtjelë dhe unë tash gryti, që, ohoho, janë të qëruat dhe. Oh, si vjen shukrija ti, iiii. I për një mes i kime ra 2 kate. 2. Qa, ta që ki... Aaaa, një 37, 35, 35. Po s'kote atë uneko, një 53, pa e rekordin të. Ma të bukur, ade. Frita, mund është me i cikore prekisht të rekordin, po. Vësë do të me prekisht dje. Shumë jam i keq. Ej, pa voj. Shukri që të green screen dhe pëse heke me. Op, qëto. Hajt, ti shoha dy mëjqe. 24. Opta. Apo më lejsh me 24? 20. Leve njerë, leve ta shone. Që të të mujti ati, qëto? Ja. Ja. Ata një qëto pata si që të rekord se ljo. Frit se tre vita. Rriti. Vë duk shumë këtë ro, kjo vë. Ok, ka dalë, ka dalë, e mushët ke, o, fëty, o, që, opa, ka bana dhe mushët me ne, o, farë kry. Po, po, prishën, me i ka. Qa, më në mëshket, që, opa. Farë dhamë, që ke qaj të rrë, që ke qaj në që, që dhe. Jëtë zgota, shë, ka dalë, ka dalë, dhe ka dalë. Mosu gut. Iq, mos tani ti, unë e gut da, unë e ngaj, rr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 r
Ta thesht asha dhe e rekord. Që ta shi. Ej, që ke dy ftyre. Oh. Ta filloj. Aha, pihi. Kërë ja filloj blok? Eh, ja fillu të mblokat mu prish. Edhe prish jave pats. Së ti këdena prish, edhe së këdena. Zgodzon, pa filloj, jo. Yes, s'ki ku vek syt, oh, bro, ta prishi. Unë e kësaj, diko. Gili, gili, karafili. Ej, shive ta se ma usi, ma usi po kesh. Shui se tash ma usi po kesh, ej. Shka e ka mama këto. Oh, hadë dy kat, hadë dy kat. Ja, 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 dyshin, dyshin ma. Mëse për men. Mëse për men se u bat nervoz, dyshin për një men. O, shukria, po që e një, sa pëca. Më gjusë do palika që atë. Ska nevoj për fani. Bro. Oh, double jump, ska ma. Ani bine, një minut, pa e bas zdes. Zdes. O, që ka shumë e madhe, koke. Kja fush e liva dhe. O, vende van. Tas de ka tas. Ja trata dy e kire forti. Tash. Ani. Goj shuk ja ti. Ani tash, dhe më dhe që si ti asho. Qa ti e dhe të kina fitur. Një e 32. Dhe të bjen qa ti. Opa. Opa të kina fitur nësën? Në. Edhe mush. Që po ti prek e vesh një atë 400 prek. E, tash u kër. Opa. Opa të dy më eq. Pa ta thy rekordin të e modes. Si shans. Unë e ta vitaj në këta tina ta haj. O, sa mirë vete. Do me ta njemi 2-2. Jo, 2-2 s'ka. A, unë e këte në të majtë rekordin. E, në e vëmë njëmë të majtë një rekordin. O, nuk të zoni e lagi që ati me meti dangë, veç kësha. Hop, hop, panika, e zoni. Po, është vështë ka zonë panika. Zemra qëta është të dojkë, me i vene të kërë, tëk, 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 tëk. Që ve unë e peni qëta është. Që? 5-4 është ma poshtë. E zoni panika, o po thamë djemë, që? E po zonë, jumpi, jumpi, jumpi. Double jumpi. Hajtë se dytë fillitëm, unë e njerë këtë jam tamë. Gili, gili, karampili. Aji, të ti, që, ka zonë panika, që Homer Simpsoni? Jo, a i djali vetë, barda, gjyre. A, po a i sa, a i ke Amerik. Që, Robe, e ka zonë me dhjema panika këta? Jo, pe që e zonë panika, 5-4 është poshtë. Që, ka ti fundi ta që kërë? Ja. Që, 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 Homer, ja, petë. Homer Simpson, day, naturally, Minecraft. Oh, luck, luck. Yeah, po dhe unë që është të kubra. Te, o, që ti Goku Khani ati, Goku Khani. Po s'pi përbën që ata tërtanat. Hop. S'ka bo. Gati. Yes, yes. E kapi panika gjema, panik, panik. Oh, qëra ati s'ka se, ku me prejk në ato. Ta shë shkati fundit. Lucky. Që të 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 përmbje, të shuki sa ma shumë. Okej, këto s'kime më kalu rekordin, jo, 4-3-1 s'kime me së ti. Që t'ka zonë panika ti ma. A shka, vo që, qërë, një që spacey përrejnë. Gjistaj. Ma kaloj. Që pa... 4-7, mirë, se dhe ka e 5-3. 4-6, ku është? Unë e kom një e 5-3. Ani, ku 4-7? Edhe 4-5, unë e kom pas, ej. Prej të shavitove. Qele që atë të hajit e lukë. Prejt se dishka keme fitu. A me që i dio? Fëtja. Në qëto? O, shtat mesaj. E mora njësë. Ade. Okej, prejt të mora një kutit tash. A ta qëllë? Qëtu a? Ade. Juhu! A du lesene? Që ta shqitë? Këta i kom ta shqitë një mentore, ja? Mhm. A shqitë në të nësarë në shanë më pare? Jo. Më pare. Opa. Lup. Pec. Pec. Shka që ka pec. Qërë. E i pëse se qita mëre. Vip të shku zonë, pëshesh? Aji. Këthe unë mo. O. Shka i zonë. Që a petë njiste kater për jaqen. Kukur, nora, je. Jaha. Shlupin. Shkri ati ti njiste kater. Shkri ati njiste që në ti që ki pëllit bukur pare. Gjile njiste një për shkri njiste. Ki pas ti që e fatu e qift. Jo, tek. Ajde, kanë zërë në ti.
Opa. Gili, gili, gili. Leta, se ma usi po kesh, jo une. Shka e të bo zotin arruj. Gili, gili. Leta, she. Gili, gili, gili. Ma, ma, ma. Ja, gjeta pike dhe do. Oh. Oh, ej. Gili, gili. A, gili, gili. Qore dit me... A, qel jam e rrugën, bërë. Që ma sa shpet jam të shku. Uuu, vetë të ti. A, ja, disi panika me të zonë. Dishka po thot, can't update. Ne, ma te... Po kur po thysh panika, ke po thot qfar panike, se ka zonë, sa më pëndjej. On, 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 on. Se më të vasi kërë. Jiii, qfar të këtine, po banke, ojte, da më të lanukë, dja, dhe që jam të rrë. Rrrr, vup, hop, hop, që filli ti. Oh, peska, peska, bravo! Pes, pes, pes. Pes ti më në qëtu. Jo, Homeri, ra! E ja, pet Homeri. Ho. Ej, ej, aha, veri zitë një rruga. Koko, e ti qiko, shkap ki ba. Më në qëti po dupe, qërë kjo qartes në po ba nëzë. Okej, okay, qknip. O, shumë shpejt, të shukri. Së me këshyri edhe ata dhe këta që. A me qike shpis me shkam kiba. Kallor. Hop, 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 hop. Double, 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 ej. Bro, panika. Jo, panika, përso hec. A po, të këtë. Hop. Përta është ta ndreqit dorën. Okej, okay, ej. Se kom ndreq mirë dorën. E. No panika, no panika, no panika, no rekordi, no rekordi. Dyshin, 2 minuta. Ja, dyshin, ja sen, si jam une. Qa e kryt me po ma mirë? Ha, e lisin ma të malë t'jep ma shumë energji. Opa, 2016! 2 minuta, 2 minuta, 2 minuta, 2 minuta. 2-0-0. Edhe nishin atë ja veqish? 2 minuta ke fitur, s'ke shku të kur. Më ki zonë në gusht, më ki zonë. Kom zonë në gusht. Ajta, që ta dhe për e kry në video. E kry, e kry. Okej, da me thonë, unë të këmujt në si tim të si. Okej, unë në si. Më së fëtuj që jo 2 më të pëtaj. Tata, thy report e këtu se lë. Fondi videos, okej, shok të endërmi. Më sarëm me më lefe. Jo, pa i s'fali këtë rekordin që e ka. Dyshin. Ne ta haron. Okej, ti thejë të parin bravo të kohë. Opa. Të lërë të 2 minuta video. Pas këtë më knasht një të këqyrë. Gjysore, vip. Gjysi edhe dyshi ati. Ale. Edhe 2 minuta. Tra e majtë 24. Okej, gjima, sihire ka dire, sihire ka dire, bani. Ale, asja filloj, moro shka po ngoj. Po i pushoj gishtat. Tja po e masaj gishtave. Në komente në fillim njerë le ta shkrujnë kush kam pas, në kush kam e fitu. Po dhe, në fillim ama jo në fund me këqyrë, op, u bloku. Jo. Ane qashtu le ta ba. Skodert! Please, look your game and enjoy and ane në këtina portert. Shukre. Qere dhe li qane, anglisht. Coming soon. Coming son. Po vid një birë. Djallë, jo. Gjema me gramatik. Coming soon. Coming soon. Ooooooo! Ba da ba të të ty. Mizet krem të ty. Oke, gjema, këtë e ndërme video. Arbena që ka për qik video. Mo saroni me po. Like, share, komente, subscribe edhe për fund. Më puq e kini. A kina e se më thonë për fund? Qiska? Shumë jam i fund. Shumë e for 2 minuta ka mbajt rekordin. Shihemi, puqe keni.